Çrregullimet e skizofrenisë kanë disa faktorë ndikues, kryesisht varfëria dhe zonat e largëta që nuk kanë socializimin e duhur. Psikologu Altin Nika thotë se të dy këta faktorë zotërohen nga rajoni i Veriut. Zakonisht më të prirur janë burrat, të moshës 40 deri 45 vjeç deri në 50 vjeç. Kjo shoqënohet me humbje kontakti nga realiteti, do thot perceptimin që ato i bajnë realitetit nuk përputhet me atë që realisht t'i fton realiteti, shpeshherë shoqënohet edhe me zëra që dëgjojnë momente, situata irreale. Shpeshherë është shoqënuar nga faktorë të jashtëm, të kontekstit social dhe psikologjik që shoqënojnë personin, që nga momenti i situatës ekonomike, situatës familjare, i pamundësisë për t'i bërë ballë jetës. Kjo është një prej arsye pse janë të shoqënuar më shumë tek burrat, sepse një burr ka edhe përgjegjësinë e pjesë çuresë para të gjithë pjesë në shtëpi të familjes së tjerë etj. Dhe është shumë e vështirë që t'i bajnë ballë jetës. Është e shoqënuar për metropolin veriorë, që kjo lidhet më shumë në çfarë shohim edhe statistikat, në momentin ku ka pjesë jo të sigurta të jetesë, pra e shoqënuar nga situata ekonomike, nga situata shoqënore, aty shfaqen edhe këto element më të fortë. Nonse psikiatri John Preçi nuk ndan të njëjtin mendim, por psikologu Nika, meshkujt janë bërë më të predispozuar për të prekur nga ky çrregullim, pasi mbajnë mbi supe edhe përgjegjësinë për familjen, ndërsa grup mosha më e prekur është ajo mbi 40 vjeç.